Një grua ka sjell në jetë fëmijën e saj të parë në moshën 61 vjeçare. Sipas mediave, gruaja ka lindur para disa ditësh në klinikën ginekologjike në Shkup. Ajo konsiderohet të jetë gruaja më e vjetër që ka lindur fëmijën e saj të parë në Maqedoni të Veriut. Sipas informacioneve të deritanishme, nëna dhe foshnja janë në gjendje stabile. Fëmia është ngjizur përmes procedurës in vitro. Më shumë detaje pritet të jap drejtoresha e klinikës për ginekologji dhe obstetrik, Irena Aleksiovka Papestjev.